Lëvizja popullore e Maqedonisë ka thyer akullin me dorëzimin e listës së kandidatëve për deputet në Komisionin Shtetëror Zgjedhor. Ajo është e para që konfirmoi se zyrtarisht do të merë pjesë në zgjedhjet e 5 qershorit. Kryetari i kësaj partie Janko Baçev tha se zgjedhjet duhet të mbahen dhe se lista zgjedhore nuk është problem për mbajtjen e tyre. Pikpamja jonë është se lista zgjedhore nuk është problem për mbajtjen e zgjedhjeve, sepse numri i votuesve të diskutueshëm është 40.000, që për një opozitë të fortë nuk janë asnjë problem. Prej vitit 1994 deri në vitin 1998, lista zgjedhore është rritur për 212.000 votues, por ajo nuk i bëri problem Lupçë Gërgjevskit që të fitoj LSDM-n. Prej 1998 deri në vitin 2002, lista zgjedhore u zgjerua për 101.000 votues, por përsëri Branko Cvrenkovski e deklasoi VMRO-DPMNE-n. Deputetja e VMRO-DPMNE-s Olga Najdenovska për televizionin 21 tha se VMRO duhet të shkojë në zgjedhje. Ajo njoftoi për përfundimin e mbledhjes së organeve më të larta partijake, por duke theksuar se nuk mund të deklarohet se VMRO-DPMNE a do të dorëzojë listat e kandidatëve për deputet. Stavot na VMRO. Qëndrimi i VMRO-DPMNE-s dhe mund të them edhe qëndrimi im personal që gjithsesi duhet të ketë zgjedhje. Duhet të shkohet në zgjedhje sepse zgjedhjet janë mënyra vetme legjitime që qytetarët të shprehin të drejtën e tyre. Nga Partia Demokratike Shqiptare me anë të një komunikate theksuan se nuk do të dorëzojnë listën e kandidatëve për deputet, për shkak se nuk ka kushte për zgjedhje. Që moti disa herë radhazi kemi deklaruar se nuk ka kushte minimale për mbajtjen e zgjedhjeve dhe se nuk do të marrim pjesë në zgjedhjet e më 5 qershor, që nënkupton se nuk do të dërgojmë as listë të kandidatëve për deputet në KSZ. Kryetari i LSDM-s Zoran Zaev mbrëm theksoi se më 5 qershor nuk do të ketë zgjedhje dhe se LSDM nuk është për datë fikse për zgjedhjet. Datum ze izbori ne treba da fiksirame data fikse u tregua si gabim dhe nuk duhet të ketë datë fikse për zgjedhjet. Por njëkohësisht nëse nuk kemi një datë, atëherë kjo do të thotë se zgjedhjet e rregullta do të ketë më 2018. Duhet të ketë datë të kushtëzuar. Nëse thën kushtimisht caktohet datë e kushtëzuar në tetor dhe nëse për shembull një nga fatet për reforma tek kalohet për 2 javë, atëherë duhet të shtyhen edhe zgjedhjet për 2 javë. As Bashkimi Demokratik për Integrim nuk do të dorëzoj listën e kandidatëve për deputet, thotë zëdhën si Bujar Osmani. Ai zgjedhjet të gjithë përfshirë se i shesi rrugdalje nga kriza. Qivni, ne mbesim natë në vi me qëndrimin se vetëm zgjedhjet gjithë përfshirë se janë mënyrë për dalje nga kriza, dhe ashtu si që vepruam me këshillat zgjedhor, ashtu dhe veprojmë edhe sot, në BDI nuk do të dorëzon listat kandidatëve për zgjedhjet e 5 qershorit. Në mesnatë ka dhënë fati për dorëzimin në Komisionin Shtetëror Zgjedhor të listave të kandidatëve për deputet për zgjedhjet e 5 qershorit. Pas pranimit të tyre, Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka 48 orë për të konfirmuar ato se janë në pajtim me dispozitat e kodit zgjedhor.